Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Në radhë të parë unë dua të falenderoj Creative Mornings për ftesën dhe për mundësinë për të folur rreth kësaj teme. Gjithashtu dhe Kodin për mikpritjen, për ofrimin e hapësirës dhe për të folur për të bërë këtë prezantimi. Unë jam Sead Kazanxhiu, jam artist vizual, gjithashtu jam dhe nënkryetari i komitetit për pakicat kombëtare. Kam shumë pozicione si nën. Gjithashtu jam edhe nën kryetari bordit të European Roma Institute for Arts and Culture. Është një institucion i themeluar në 2017 në Berlin, ku bashkë themelues është Këshilli i Evropës, Fondacioni Shoqëria e Hapur dhe Alianca për ERIAC, ku unë jam pjesë. Gjithashtu edhe qeveria gjermane, ku ERIAC është ka dhe zyrat qendrore sot e kësaj dite. Në fakt, kjo si tematik për mua përshtatet shumë mirë, sepse unë e lidh atë edhe me çështjen e pranueshmërisë edhe pranueshmërisë institucionale. Edhe unë kam bërë pjesë të kërkimit tim artistik, të praktikës tim artistike, çështjen e pranueshmërisë apo të qenurit pjesë në një vend të caktuar ku ti i vedishëm ose jo, apo i treguar dhe nga të tjerët për përkatësinë tënde etnike, më ka bërë të fokusohem shumë rreth kësaj teme, dhe të vazhdoj dhe të punoj dhe të kërkoj për të. To janë fraza që unë i kam bërë lidhur me akseptancë, se si unë e shoh këtë lloj nocioni dhe në praktikën time artistike, edhe atë lloj kërkimi dhe fokusin që unë i kam dhënë lidhur me këtë tematik. Por dua ta filloj që aty kur unë kam filluar intervenimet e para, si artist edhe si individ i cili ka luftuar gjithmonë për përfshirje në proceset vendimarrëse. Kjo është një instalacion që unë e kam bërë në 2018-ën, ku unë vendos këto 8 rrota të traktorëve, të zetorëve, dhe i pikturoj ato me ngjyrat e flamurit rom, për të bërë një lloj proteste simbolike lidhur me pjesëmarrje në vendimarrje, sepse edhe pse ne jetojmë për shekull me radhë në këtë vend, ende nuk jemi të përfaqësuara në proceset vendimarrëse. Edhe kjo lloj, si thua, intervenimi në këtë lloj hapësira publike, këtë lloj sakrifice që unë bëj, domethënë kërkimi tim artistik lidhur me këtë, është për të treguar jo vetëm institucioneve, por edhe shoqërisë ku ne jetojmë, prezencën tonë, sepse ne shpeshherë përballem, njerëzit përballen me ne në jetën e përditshme, por pa na njohur kulturalisht, pa na njohur mirë. Ndonse nëpër fjalimet publike mund të thuhet që ne njohim shumë mirë romët, njohim kanë muzikën e gjitha këto me radhë, por kjo në fakt është tregon shumë qartë që nuk njohin as pak. Unë e them shpesh që ne jemi slever të imazhit. Edhe ajo që është krijuar për ne është krijuar në bazë të imazhit. Ndaj edhe unë e përdor shpesh imazhin për të folur, për të reflektuar situata të tilla që kanë të bëjnë me pranueshmërinë. Siç e thash, edhe një tjetër, unë do ta ndaj këtë lloj prezantimi në disa faza, që është faza që çfarë kam bërë unë si individ, si artist, edhe kontributin në ngritjen e institucioneve dhe përfaqësimit në institucionet publike. Kjo është një nga instalacionet, intervenimet publike që unë kam më shumë për zemër, sepse unë përdor folen si metaforë, folen e dallandyshteve, dhe instaloj këto folen në fasada të institucioneve të ndryshme, si që është për shumë në rastin konkret Muzeu Historik Kombëtar, ku ka qenë intervenimi i parë në 2000, foleo ekspozuna 2012-ën, po intervenimi në fasad ka qenë në 2013-ën, dhe ajo që më intereson është që
për te protestave, për te, si tuash, përdorimit të burimeve njërzore, për të folu për diçka, në këtë kontekst në përdor artin si gjuhë komunikimi, për të ngritur këto çështje. Dhe instalimi këtyre foleve është për të folur për të gjitha kulturat të cilat janë lënë në periferi. Pra kultura që janë, nuk janë pjesë e institucionet përfshirat në institucionet publike, si që është edhe kultura rome. Neve, si që thashe më parë, kemi shumë vite që jetojmë në këtë vënd, por i vetmi institucion që ne kemi pasur ka qenë familia jonë. Edhe për fat të mirë në thonjza, apo e them edhe të qenurit të segreguar, të lënurit në periferi. Ne në për familje tona kemi mësuar, kemi transmituar gjuhën tonë, të cilën e flasim edhe sot e kësaj dite, po me shumë problematika, sepse, të tjerët, jo romët, kanë shpikur institucionin publik shumë e vite më përpara dhe kjo ka bërë të mundur që të ruajnë dhe të kultivojnë traditat e tyre, apo dhe çështjen e gjuhës. Dhe sot, institucioni familjes nuk mund ta bëj dot më këtë gjë. Në kohën moderne që ne jetojmë nuk mund ta bëj dot këtë gjë, sepse influenca të shumë kulturave dhe bëhet shumë e vështirë ndaj dhe neve kërkojmë këtë përfshirje institucionale që neve për të mësojmë pra roli, okay, familja ka bërë rolin e fçaj deri diku, por sot e kësaj dite nuk mund ta bëj dot më familja. Ndaj ne kërkojmë këto institucione të cilat na japin neve mundësinë që neve të performojmë kulturën tonë, ta dokumentojmë kulturën tonë. Dhe përveç muzeut kombëtar, kjo si instalacion ka lëvizur në shumë vende, duke përfshirë dhe dokumenta 15, si që besoj e njini që është një nga ekspozitat më të rëndësishme në botë të artit bashkohor, dhe është instaluar në venu kryesore të Fridericianum të dokumentat në vjetë në 2022-shin, ka qenë një ekspozit në fakt e veçantë, sepse dhe grupi kuratorial ka qenë një grup të cili ka synuar të përfshi minoritetet, pakicat në këto lloj ekspozite. Gjithashtu, ekspozita ka vajtur edhe në Timișoara, ka vajtur e cila ka qenë edhe Kryeqyteti Evropian i Kulturës, dhe në Serbinë, sërish ka qenë në Novi Sad, ka qenë Kryeqyteti Evropian i Kulturës. Këtu jemi, edhe kjo si intervenim më pëlqen shumë, sepse ka ardhur fal një kërkimi të gjatë që unë kam bërë lidhur me të kontribuarit në çështjen e edukimit. Unë kisha krijuar një grup suvenirash për të dhënë, mos të pritur më nga donatorët apo nga institucionet të ndryshme për të kontribuar për çështjen e edukimit, por unë vet ofrova si individ, duke krijuar ato skulptura të vogla, edhe për të shitur ato dhe të formoja një lloj burse për të ndihmuar disa student. Gjë që nuk është se funksionojnë, jo të gjitha gjërat që ne bëjmë funksionojnë siç duhet. Edhe, por në atë kohë ishte edhe çështja e situatës së strehimit që ka kishte marrë goxha bujë në Tiranë, dëbimet me forcë nga banesat e tyre. Ne romët jemi shumë dakord me të gjitha zhvillimet urbanistike. Ne duam estetikën, ne duam qytetin e bukur e gjitha këto me radhë. Por fillimisht, duke qenë edhe ekspert në çështje trome, unë jam rritur, edhe kam filluar të gjej që në moshë nuk e dija çfarë ishte aktivizmi. Edhe kam pasur një udhëtim shumë të gjatë në lidhje me këtë dhe gjatë asaj kohe ka qenë kjo situata e strehimit edhe një nga këto suvenira që unë kisha krijuar ishte shtëpizëza, një objekt i vogël, të cili unë kisha këthyrë një lojë suvenire për të ashitur atë, erdi më foli vetë si pun për të bërë një lojë proteste, apo për të një lojë intervenimi, për të folur në një gjuhë, jo më me burime njërzore, për me një gjuhë universale si që është ajo artistika, pra për të komunikuar me këto njërës dhe ajo që është më e rëndësishme, që ndoshta nuk e shojmë shpesh, të të neve është që përfshirja komunitare, community involving, i thonë anglezët, po përfshirja komunitare në intervenimet artistike që neve bëjnë. Dhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme për mua, sepse në këtë akti kanë ardhur njerëz që kanë qenë të prekur direkte, në mënyrë direkte nga kjo çështje e strehimit. Edhe
ideja ime ishte në fakt t'ia bllokoja derën kryeministrit me këto shtëpiza, por gjithsesi ne tani jemi duke folur brenda kryeministrisë për ja ka marrë kala nga brenda. Pra, kjo ka qenë ka ardhur në mënyrë të natyrshme kjo bllokimi i derës së kryeministrit për ta çuar këtë lloj situash atë për t'i dhënë zë diçka që ka qenë pa zë. Edhe për ta ngritur në nivelet sa më të larta të mundshme që ajo të dëgjohet. Dhe për sepse shpesh ne artistët domethënë ndonjëherë krijojmë vepra, por e humbasim edhe ndonjëherë marrëdhënien me realitetin dhe në ato universale tona dhe kjo për mua ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë komunitar ku të gjithë me të gjithë të grupin dhe kuptueshmëria e tyre e të përdorurit diçka ndryshe për të ngritur shqetësime të caktuara. Kjo si punë është është ekspozuar shumë në deri tek Parlamenti Evropian në sallën e medias kryesore, edhe në Muzeun e Artit Bashkohor në Shkup, në ekspozitën All That We Have in Common. Këtu jemi në një akt performativ, një video performance e cila është inspiruar nga një shkrimtar sociolog rom nga Rumania, cili nuk jeton më. Ne romët jemi parë shpesh edhe si viktima, ndonjëherë ndoshta edhe vetë jemi viktimizuar. Para çka më pëlqen shumë është që ka shumë individ, ka shumë intelektual rom që flasin për të nocion dhe flasin në një mënyrë në një nivel shumë të lartë. Dhe ashtu si që është edhe George Nicolai, do më thënë që fletë me librin From the Victimhood to the Citizenship, pra nga viktimizimi në qytetari, më ka bërë të kuptoj shumë edhe konceptin dhe marrëdhënien tonë me tokën. Unë i përkas një grupi më të hershëm të romëve në Shqipëri, i cili është grupi agrikulturor, që jeton në zonën e Mizeqes, pra në Fier, në gjitha këto zonë, dhe jemi romët e parë që kemi ardhur në Shqipëri. Fisi jon ka qenë gjithmonë i lidhur me tokën, pra ka qenë bujq, janë marrë me agrikulturën, gjitha këto me radhë. Por në kontekst, në perceptimin e gjërë të njerëzve publik, si që thashe më përpara ai, perceptimi në bazë të imazhit, kush janë më vizibël, janë artistët, janë muzikantët, janë e kështu me radhë, nërsa bujqit janë në toka. Dhe ajo ideja e të bërit jetese nomade dhe koncepti të mos jo qëndrueshmërisë, pra lëvizjes perpetuale që shpesh përdoret në lidhje me romët, më ka bërë të reflektoj dhe duke marrë spunton nga ky libër, George Nicolai thot në çdo vendim për të marrë ka një lloj çmimi për të paguar. Edhe ndaj unë e titulloj këtë si një lloj pra çmim për të a choice to be made, price to be paid, edhe si një lloj akti që në subkonsciencën e romëve ekziston çështja e një lloj territori apo tokë, marrëdhënia me qëndrueshmërinë, me stabilitetin. Po jo nuk ka të bëj fare me indin apo me kështu. Unë vetë si individ nuk kam, edhe pse e respektoj atë origjinën time, jam krenar për origjinën time, bile e them e shpesh e përmend atë. Nuk nocioni është në subkonsciencën se dhe ne jemi qytetar të vendeve ku ne jetojmë. Pra, ndaj dhe unë e shkruaj duke përdorur një lloj balte tradicionale e cila përdoret nga romët, përdoret më përpara për t'u larë, në romisht quhet shishik, ose në shqip balt krëri, përdoret sot edhe në kozmetika, gjitha këto me radhë. Gratë shtazana përdornin atë dhe gjatë shtazanisë të tyre edhe konsumonin atë, rastësisht koeqident gjeta që edhe në disa vende tjera ishte i njëjta kulturë që përdorin. Edhe shkruaj këtë me këtë lloj balte që konsiderohet si balta më e pastër që ekziston, sepse kishte kjo ka edhe disa rregulla që nuk askush nuk duhet të jetojë afër kësaj zone ku gjendet kjo balta, sepse do të konsiderohej si e ndotur. Si baltë. Ndaj dhe unë e shkruaj këtë si akt performativ romani pu dhe theksoj atë, e shkruaj me dy r, për ta theksuar atë si nocion, sepse Romani Puh për mua është Shqipëria.
vendi un, ku unë jetoj. Thash që do flasë, do më thënë, do të andaj në disa sesione këtë diskutimin për vetë faktin se që epiqendra e kërkimit tim artistik është për pjesëmarrja në vendimarrje dhe lufta për të qenë pjesë e vendimarrjes, por në të njëjtën kohë edhe frika që ne kemi kur marrim role apo hapa të tilla. Jo më Kastile bëra që ta sillja më mbrapa Romani Puf këtë si akt, për vetë faktin se kjo edhe shpjegon pozicionin tim aktual si përfaqësues i Komitetit për Pakicat Kombëtare, i cili është institucion këshillimor qendror në varësi të kryeministrisë. Unë jam emëruar aty në 2022-shin dhe vazhdoj sot e kësaj dite ta përfaqësoj atë institucion, por ajo duke qenë një individ i cili ka luftuar gjithmonë jashtë institucionit, jo për vete për të përfshirë për vete, por për të përfshirë një grupimi caktuar për të qenë pjesë e vendimarrjes, tani që unë jam brenda, jo vetëm unë si individ, po edhe familja ime, edhe mamaja ime personalisht, e ka atë frikën, pra, çfarë ndodh kur ti je brenda një institucioni, si funksionojnë gjërat aty, a do t'i përshtatesh ti institucionit, apo institucionit do të përshtatet ty. Kjo është pyetja më e madhe që ne ngrem, ose mua më shqetëson çdo ditë që unë shkoj në zyrë, çdo ditë që unë shkoj për të bërë diçka në zyrë. Kjo, si pun titullohet baltosje, për vetë faktin se në të gjithë konceptin apo artikulimin e politikanëve tanë në ditët e sotshme, baltosja përdoret si një formë akt akuze ndaj dikujt tjetër i cili ka kryer diçka ose duhet të provojë të kundërtën e asaj. Dhe unë qa bëj, unë përdor sërish këtë baltën pra shishik e cila quhet, ose baltë kërë, shishik quhet në romisht, dhe kush më shumë se mamaja ime, ose prindri tanë, duan që ne të jemi të pastër. Pra duhet të jemi sa më të pastër dhe sa më të drejt në punën që ne bëjmë, kur marim një rol të caktuar. Dhe ftoj maman time për të më baltosur, me të gjithë, do të thënë, me këtë lloj balte e cila për mua shërben si një lloj petku për të më mbrojtur nga të gjitha, pra që unë mos të jem ndryshe nga Seadi që ka qenë jashtë dyrëve të institucionit dhe Seadi që është brenda institucionit tani. Dhe ndaj e përdor këtë lloj baltosje si për të dërguar dhe një mesazh të qartë si individ dhe si artist, që edhe pse unë jam pjesë e një institucioni publik, kjo nuk do të thotë që unë do të përshtatem me institucioni, por do të mundohem që atë eksperiencë, atë zë, që unë kam luftuar nga jashtë, do mundohem që ta bëj edhe duke qënë brënda institucionit. Nuk me intereson ideja që jam institucionit do i qëndroj për të marrë atë rogën aty, sepse ne artistë jemi mësuar dhe të rrim pa rrogë, i rezistojmë, nuk e kemi problem të qënurit pa rrogë. Dhe, kjo, pra, individi i cili dedikon punën ti, kërkimin e ti artistik, për të quar disa gjëra për para kulturore dhe artistike, më ka bërë që për tek saja, sepse ne ndonjëherë shohim që duket e pamundur për të folur për këtë pjesëmarrjen dhe kjo merr shumë kohë. Ndonjëherë ne japim, themi ok, nuk merremi me këtë gjë, por nuk dorëzohemi sepse alternativat janë të ndryshme. Ndaj unë kam studiuar në Budapest në CEU në një program Roma English Language Program. Dhe atje kam bërë një ekspozitë e titulluar Model, për shkak të një diskutimi që të madh që unë kam pasur me pedagogët dhe me shokët e klasës për termin gjipsi. Sepse ne në Shqipëri nuk kemi mësuar që nuk na pëlqen të na thrasim me termat të tjerë pejorativ përveç se termit rom. Dhe për mua përballja me termin gjipsi në Budapest ka qenë shokuese dhe sidomos në një institucion. Edhe fillova të debatoj shumë me të gjithë pedagogët, u krijua një problem shumë i madh aty. Dhe për këtë gjë
fillova të kërkoj rreth figurave dhe rreth modeleve të cilët kanë kontribuar në shoqëri, qoftë në politikë, qoftë në sport, në kulturë, kështu me radhë. I mblodha të gjitha këto figura të Rome dhe i bëra, bëra ekspozitën model, ku ishin 29 modele të ndryshme, dhe për t'i kthyer përgjigjet pse ne nuk jemi gjipsi, cigan, apo gjitha këto terminologjit pejorative, por jemi rom, për vetë faktin sepse këto janë të gjitha njerëz që kanë kontribuar dhe këta në shoqëri, jo vetëm për çështjen rome, por për çështjet ndryshme, dhe kanë, si thuash, ta e quajnë veten rom, pra nuk janë gjipsi, sepse gjipsi është best... Gjipsi është e bazuar në imazh, në një imazh i cili është parë gjithmonë nga jashtë, dhe ne romët asnjëherë nuk e kemi identifikuar, është i ter... no, nuk lidhet fare, është një keq kuptim midis Egyptians edhe gypsy. Ga dy minoranca, egyptiane, që... Po. Është pra, janë dy të ndara, pra që identifikohen të ndryshëm nga grupimi, po. Dhe aty ka nisur diskutimi, çështja e të pasur që një institucion rom nuk ka lindur me mua si individ, por ka ekzistuar të shumë rom të tjerë, të shumë individ, të shumë aktivist që kanë dedikuar jetën e tyre për të çështje. Por aty ka është ringjallur diskutimi për të krijuar një lloj institucioni që të jetë mbar europian dhe për të folur për kulturën rome. Dhe është European Roma Institute për artin dhe kulturën, i cili tani është themeluar në 2017, unë jam zëvendës kryetari bordit pakiv të Eriakut, dhe ka pasur një ndikim shumë të madh, pra në atë perceptimin, në atë pranushmërinë e romëve në skenën kulturore në Evropë. E them këtë sepse, sidomos viti që lam pas, por dhe ky vit që po vazhdon, ka qenë viti i art. Unë e kam quajtur The Golden Year of the Roman Artsin. Sepse fal këti institucioni, ne kemi pasur mundësi të përfaqësohemi në Bienalen e Venecias me dy artist, pra me Kolateralen e Eriakut edhe me paviljonin polak, ku Gosha Mirga, për shembull, ka qenë përfaqësues e paviljonit polak në Dokumenta 15, ku unë vetë kam qenë përfaqësues, jam i dyti artist nga Shqipëria në fakt, para me ka qenë Edi Hila si përfaqësues që ka përfaqësuar Shqipërinë në Dokumenta 15, në Dokumenta, edhe pastaj ka pasur artist nga Kosova e kështu me radhë. Dhe në Milan Triennale, pastaj koncerte të ndryshme në Europë, tani Rishtazi, jo më larg se dje në festivalin e Cannes, Eriak përfaqësohet atje duke me disa aktorë të pakicës rome. Pra, ajo që dua të them është roli i institucioneve dhe të cilët kanë dhe një leadership rom, që është shumë e rëndësishme, sepse askush më mirë se ne i di çështjet që na përkasin neve dhe mund të na prezantoj ashtu siç duhet. Ka ndodhur shpesh edhe kur kemi pasur dokumentare këtu në Shqipëri nga regjizorë të ndryshëm, këna kanë ardhur me një qasje goxha të qartë nga ana e tyre, që ne do ta bëjmë të dokumentar, po ju do vishe një kështu. Edhe dikush, një kushurira ime që unë zihem shpesh me të, ka thënë që më falë, po unë në jetën time të përditshme nuk vishem kështu. Pra është ai perceptimi dhe imazhi nga jashtë se si ne perceptohemi. Eriak, si institucion, ka konceptin e ambasadave ose branch offices, pra degve, të cilët ne synojmë për ta sjellë në shtetet ndryshme. Unë kam negociuar shpesh, i kam kërkuar dhe zyrës së kryeministrit për ta sjellë Eriakun si një zyrë këtu, sepse besoj që do jetë fat për Shqipërinë për ta pasur këtë lloj hapësire, sepse ka për të pasur një lloj ndikimi shumë të madh në skenën kulturore dhe artistike në Shqipëri. Ashtu siç po bën neve në të gjithë Evropën sot e kësaj dite, Eriaku me aktivitete të ndryshme, ku ekspozitat që ne bëjmë, për shembull ekspozitat që kishim në Timișoara arriti te 90.000 shikues, vetëm ekspozita. Pra që ndëjti atje, ndërkohë dhe koncerti, dy koncerte që ne bëm vajtën 7.000 shikues brenda një kohë shumë të shkurtër. Kështu që, pra, në momentin që ne nuk kemi këto institucione, nuk jemi përfshira në institucionet
publike, atëherë ne kemi alternativën tjetër që është. Roli im në, pra në institucion tani, si përfaqësuesi i Komitetit për Pakicat Kombëtare, një institucion jo vendimarës, por këshillimor, po sigurisht me një mund të influencoj në vendimarje pa tjetër. Si një person që nuk ka pasur eksperiencë institucionale, por besoj se më ka mjaftuar goxha një vit për të kuptuar institucionin, mënyrën se si funksionon e gjitha këto merall, dhe ne artistëve nuk më na pëlqen monotonia e përditshme, duam gjithë përditë kemi diçka që kur shkojmë në shtëpi të themi kam arritur këtë gjë sot. Përtej këtyre burokracive, krijimit të strategjisë së institucionit që jemi duke bërë tani, vlerësimit të nevojave, pra institucioni ka marrë një formë goxha të mirë sot e kësaj dite, që nga viti 2017 ku është rikonceptuar si institucion me ligjin 96/2017. Never zëvëncat nuk është se kemi ndonjë rol vendimarës, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të rrim aty dhe të presim kur na caktojnë diçka. Ndaj dhe un kam dashur që të krijoj diçka e cila shërben dhe si ur komunikimi ose ndërlidh marrëdhënie midis institucionit edhe komunitetit. Sepse institucioni jon, Komiteti për Pakicat Kombëtare, kur njerëzit e dëgjojnë, thonë që keq kuptohen, thonë është organizat apo është institucion shtetëror. Dhe hapja e kësaj, dedikimi kësaj hapësire, Parking Art Gallery, brënda këti institucionit do të shërbej, tani më shërben, si një hapësire e cila komunikon dhe promovon vizibilitetin e këti institucionit që më përpara nuk njihej shumë nga njerëzit, dhe është një hapësire e cila i dedikohet të gjithë antarve të pakicave, artistëve të pakicave kombëtare, por jo vetëm, sepse ne duam të japim shëmbullin e një institucioni i cili është për të gjithë, pra atë që neve, dhe më thënë, e shikonim gjithmonë nga jashtë, nuk duam që të tjere ta shohin nga jashtë, për të bëhen pjesë e saj. Dhe kjo është një hapësirë shumë modeste, e vogël, por me një qëllim shumë të madh për të dhënë zë këtyre artistëve të pakicave, për të promovuar punën e tyre, për të diskutuar, për të gjeneruar diskutimet të cilat promovojnë dialogun kulturor. Është një hapësirë e cila mund të përdoret edhe jashtë. Ndaj, unë e quaj parking, sepse është zonën e parkingu të institucionit, edhe ne në shqiptarët shpesh zihemi edhe për parkingit, ndo një është një nga zënkat që bëjmë më shpesh, por mua më pëlqen të përdor këtë gjë, sepse në këtë kontekst ne nuk zihemi, por përgjenerojmë diskutime apo dialogje të cilat na bëjnë për të afruar më shumë me njëri tjetrin. Pra ajo, pranueshmëria, akseptance, nuk është, sepse pash disa pyetje, nuk ka të bëj me tolerancën, për mua si individ, por ka të bëj me një ushqim të përditshëm, me një ushqim të përditshëm, me njohje, sepse ndonjëherë kulturat inferiore, janë ato që krijojnë distancime, sepse një kulturë që nuk është inferiore, nuk krijon distancim, pra është e hapur. Pra, ndështë e hapur dhe ndaj kulturave të tjera, nuk kryon këto barjera. Dhe ne romët, ne nuk e kemi këto dhe inferioriteti, përsa i përket do vi një kultur tjetër, do na influencoja dhe ne do më basim gjitha këto mëra. Ne kemi rezistuar për kaq vite me ra. Okej, të gjitha ka arsyet të ndryshme e kështu me ra, por i gjithë koncepti i pranueshmërisë, i akseptansë, është ushqimi që neve, marrëdhënia që ne ndërtojmë me njëri tjetrin në mënyrë të përditshme, pra që në kopësht, që në qerdhej, që në fëmijëri. Faleminderit.